Jas. E jo jo, oleni të gjithë në vendin ju. Falem. Zotri Zypa. Zotri Zypa në vendin e juaj. Zotri Shola në vendin e juaj. Zotri Zypa, ju lutem në vendin e juaj dhe Zotri Shola, a mundeni Mosëm detyroni me thirr sigurimin për të dytë. Sigurim. Jo. Tani e thras sigurimin, sigurimi tani në sol. Edhe i largon dy deputetët të cilët i përmenda me emër. Tani. Ja. Nuk ka më. E kam të pamundshme në secilën seancë ku burrat qohen në kom dhe më tregojnë mua se si ta bëjnë interpretimin unë të rregullorës. Mjaft më.